Yeah. Mondi G. Jo. Prej ditës që jam nisa me u mendu për diçka të ri me pro. E kam pas plan që kur isha 12 vjeç, po kisha qef me ja fillu për dhaj. S'nuk ma ninte, po prap inati me vite. Dikush ka nërë po më shtyte me ec me tutje. Me menime, jo me futje. Duhet me pas guxim që të shkosh përpara e pa shiku hiç mbrapa. Në kupet 14 vjeç e nisën shkollën fillore, po mësuesja më shpjegonte, po Mondi nuk dëgjonte. Po stjorë lapsin ja niste ta shikonte. Falënderoj Zotin që ka qenë gjithmonë pranë mendimet e mia, më tregonte rrugën e edhe pa se mos të shtëpia. Për gabimet që po e afronte me ndiqe edhe policia, po prapë si ndale, vetëm ja nisën me ec përpara, pa timin e kërkujt, po me guximin tim. Duhet me pas besimin vetë vete për të ecë në rrugën e panjohës. Mos gjë se qa thojnë, mos e merr guximin sa thojnë pojnë, sepse nuk të kuptoj se qa ndjen brenda vetës, edhe filloj të xhelozoj. Si jam i edukuar nga lartë, s'po ma një se qa poj, e di se nuk po gaboj, po boj thjesht atë që ndjoj. Falenderoj shoqënia që ishin në krahun tim, që më dhënë guximin me ecë më tutje, prapë si gjithmonë me altarin kam. Da Pulgione più iniziata a pensare, ho dovuto sperare da quando avevo 12 anni, ho iniziato a pianificare la mia strada per ripare. Da quel giorno che ho iniziato a pensare, ho dovuto sperare da quando avevo 12 anni, ho iniziato a pianificare la mia strada per ripare. Sento qualcosa dentro me ma non riesco a capire che cos'è. Una sensazione strana, altrettanto vaga. Un giorno mi vedrai più, ma la mia voce la sentirà per sempre. Quante critiche la gente, la mia lacrime scende. Scende con un'emozione di felicità che mi porta alla realtà. Vorrei ringraziare la mia famiglia che mi ha messo questo nome, portando gioia dentro al mio cuore. Ma un grazie immenso anche agli amici che mi hanno seguito nella strada della vita, con una guida precisa, con una gioia infinita. Vi dico queste parole a voi che siete la mia speranza, la mia dolce fragranza. Da quel giorno che ho iniziato a pensare, ho dovuto sperare da quando avevo 12 anni, ho iniziato a pianificare la mia strada per ripare. Da quel giorno che ho iniziato a pensare, ho dovuto sperare da quando avevo 12 anni, ho iniziato a pianificare la mia strada per ripare. Me kurbet jam rrit si i vogël, kam nik me vetë vete, jam burë shumë njerë, kam jesë e kësen kam merit, por kur nuk e kam prit që tu ku jam në ndërit, jam shumë i lumtur si që prisi, jam vetëm, jetë si vetëm, vetë vete jam që kur i nga lagja ime, as të ushqim me tradita qytetit tim jam dhe sot, e kur nuk kam më ndroj dhe pse jam larg, flas si jam krenar e fol se nuk jam kampion, po jam ai që jam. Boj këtë që boj, nuk i bëj për lek, po për ndjeja që kam. Ka shumë kohë që kam prit me bërit tu ku jam, man, yeah, Mondi G, e jo.